Bërshëndet, je kajt dhe, oh, shka ku më hek, vetëm t'ja spjegoj një sen. Kur e ban një mod, do më thanë, është për një verzion FIFA-s. Tashti, FIFA për qëtë update të lojës. Unë që një muj nuk ja kom bo update, do më thanë, për kujt kemi fillu karirën. Pa hiri, para një 5-6 dite që shtu më thanë, FIFA e ka bo update vetë. Kicun ka vetë. Dhe unë kur për shohë, krejt ato modet që ka i kombo, as një anë s'ka bo. Edhe, u do shtë krejt të rishtë mi bo, njo ka njo, edhe tash me zi, që tash me zi jo të bo. Kish mujt edhe këtë karriere me shku për lesh, po unë do këtë pështoj. Edhe, kemi pas 5 milion. Ama me komentet, i kena bo 6 majt. A 1 milion zina këshin o ashtu. Do me thani, kena shtu 10 milion. Ashtë, ja ku jem, aty ku e ke milion, kena imi një farë. Pre-season turnier që aty. Uaaah, shka u bo, tash. Kanë hejtë sa një dy lojtarë. Këta scoutat. Shpër shqiet s'kam pro sen. Jam të ardhë me një moment shumë prekës, për të regoj. Unë jam, nësë se këndi ditë fanë si Manchesterit. Manchesteri Porzit. Ka pësu një sulm. Në zemër. 4-0. Kunder Brentford. A di shka, po ta baj qefin. Ja shku nga bjena Ronaldo. Hajde, Ronaldo, veç për ty. Që? Ku anë Ronaldo? Që, hajde. Që? Ronaldo në Ligë 3 në Balkan. Ka muti mi bo kësaj. O, dhe dhe i fësha në FIF e në update atë hamomit. Jo frua 15 milion, logarita. Pro, s'pa dojn, vje keq, s'kem municion për Ronaldo. Në shpo shijet, hiq pa ka kanë. O, këta lejtarë t'i kem si drita. E Adama, do i kem ek, i kem kë farë. I kënë syka, kështë të thëmë. Okej, okay. I kënë pas do sugjerime. Hajde be që e provojmë. Opa, pas ka marrë Chelsea. O, këshyrë! 31 milion! Cavani, ka shkru në komente, dalku. Për fat të keq, s'ka. Besar Halimi, sa. Zymer? Opa, Zymer bëty që i koka. Ja fusim një scout, daku. O Dagu, po s'qen nga Dagu. Vardi. S'ka Vardi. Zinchenko. Po Zinchenke është në Arsenal. U s'qen nga. O që. Po i shtrajto. Në një ka shkru Elif Elmas. As kështë koka. O jo. Koka. Që kjo ja? Ajt. E këshurim me scout. Edhe. Shaqiri, Shaqiri, Shaqiri ishkën fërt. Gjerdan Shaqiri. Edhe, Lirim Kastrati. Ska Lirim Kastrati tjetër. E ka shku një një Lirim Kastrati mbrojt, po nema... Ja, ska. Arbër Zeneli edhe kjo më pak i shtajt, po hajtë... e kam. Jo, Që që kem ekipin? Tresha Vienese, është, nuk o keq. Për sulm, si jem zërë. Mes fush, që Zenelin, me bo mes fushor, i shkon good. Edhe mbrojtja, një portier. Veç portieri nga ka met pa pos Gjak Iliri. Gjak Shqiptari. Shka po thuni me provu një portier. Do tani kompletohet. Bot një mdheqa. Bam. Aro Muric. E përovojmë Muric. 19 milion. Hajde me luqë të një lojë shpetë shpetë me fitu edhe nja pësonë këtë turniri. Nja... Qyre be, qyre be, ooo, këku. Shka momi kovur. Hajde! Ja, ku kemi Balkani, rikëthet, me sezonin arshëm. Pacha e radi. Lyshej. Ty. O, Muqi, po të regon stilat e... O, Muqi... A, dërgjona, jo, miq. A, dërgjona me pacharadën.
Jel me të vërtet. Një qat. Ede Muzli. Më t'i s'kum po Muzli. E gjall. Idrizi. Për te kastrati. Te om. Të pasoj. O, oh, bë gjaka, qëfar ndërhyrje, bukur aty merë topin. Me një herë. O, oh, muqi, kap, qirë muqi. Por jo. Kastrati, te muqi. Te kastrati. Pse s'ja pasovë, bene unë. Muqi, muqi, muqi. Ajde. Muqi. Ja, kajti neonën Muqi. Muzli apet. O, oh, Muzli, aki kajti neonën Muzli. Po, Muqi. Muqi s'ko kënë të rezisët. Ajde, Balkani duhet të tregoj performans të mirë për të josh investitor dhe Idrizi, ja, sigurisht që të jetë gol. Gol. Idrizi, me njëherë. I tregon investitorve, e janë i tek babi. O, oh, Muqi. Bravissimo. Edhe, gjem të result. Edhe, hoho, Crazy Balkani launch bid for Ronaldo. Ronaldo e di që ki qep me in Balkan. Po, hajtë se e dvje koha, mësta një. On janë një vjetë. Hajde, e trit be isha, një herë në ki trahtu. Tëtë në mësë në trahtu, apet. Apet, strakusha 19 milion. Kani ti, a personal loan. Timuric. Opa! Pëshir! Shkon ki mut. Sen së përshir. Oh. I qili bje shka qëllën. Një vjet. Një vjet. Oh, zot. Ajde, Balkoni. 4, një, sa di ku he trik. Jam tu provu me bon diçka me mujt mi mor. Ikoni, hajde. Ho, që e pata një telefonat me u ikonin edhe tha, bob më falë që u boni këtë shkuptim diçka. Po që kjoj mut, pse po harroj? Ugh. 300.000. Ha! 300.000. E morëm. A 300.000, a 3 milion. 430.000. Ja fusim delegate. Ky e ka rrugën. Sa ka rrugën? Ashtë ta vje. Hajde provojmë edhe Berisha. Fini, 1.4 milion. Shko për lesh, babo. Sa në si e kam vi. Hajde Balkani. Për e muaj. Hupëm, shit, po, jemi në semifinale. Fini u shit për 1.4, 900.000 gjep, u i ka një offerin 5. Pa... shka ish bo, me shit Muzlin, me morë Rashicën. Po më vejmet. Ajde, e këshirim sa përna jep. Ajde, me mujtë me fitu. Arslani. Muqi, bravo. Golaso. Muzli. Aaaa, golaso. Ajde. 2-0. Bugur. Rashica 14 milion. Ja dama u shit. Rashica për 14 milion. Kam i thonë? Ja, push. Në eksept. Na vyjnë anë i pat një për tjerë. Ajde. Po bre, nuk po blet. Me hi aty në transfer me bo negocime, se u talavit diçka moda, ose po shok kur gjon aty posht. Tash po dut një bot delegate. Aaaa, ajde kastrati. Ajde! Paaaa, qfar pasimi. Teki Drizi. Ty me nja, pasim i bukur. Fitore. E fitu mal një trofe. Trofeu tjetër.
Shpon dollë kështu. Shumë trafej fërt. Qa dhe kjo u baglic. Aaaa, fitore. A dhe, a dhe bëtash. Paaaaa. A di shka, po ta marim rashicën u bon shka u bon. A me marrë rashicën e jo. A pia, qajm nënen. Rashica. Lojtari Balkanit. Dhe për arë. Na ka në Red Bulla, jua. O, kena me të pa, po arë e lëveç më sullë musë. Sa në kanë me të? 5.9 milion. Kaaaaj. Zdi qka u bo. Pablo Gavi. I gjaz një onën. A di qka. Na shkojna me qëtë. Me qëtë bossin, zdikush ka thonë në qonë për t'jeri ma i gotë në luj, u bon shka u bon. Kur t'u lusi? Provojnë kur t'u lusin? Na vynë. Dishkat lirë që kjoj Mario Mitaj. Pa gavi asna, futi bile. Kjoj muj me bot dishka me këta. Kur të lusin së për marim. Oli! Oh! I kem pun të keq. E ti qysh, po të besoj 2 milion. Po shkojmë drejt. As lona, as mut. Qëta është pesho ko ka konë të dzitë zlusi si pishe viti 3. A, on lona. Muj me ma. Saliba, ja. Aja, oh! 31 milion. Kaj... The player is not willing to relocate. Mbamba 17 vjet. Ajde Mbamba. Qa kanë mërë kështu? A bëjnë një marveqje? Qërni, une e kryoj Stevie Frosherin. Edhe për shumë lështim Balkan e le i heki 500.000 pi budgetit. Shka thëni? Pësoj që muj. Me kryu Stevie Frasheri. E baj 17, abedin. Ajt, me që kena me të keq pa për tjerë, se po na vyn. Javi Simmons. Ooo, ko ka free agent. Ko ka free agent, pit. Free agent, ha. Ooo, shakum bo. Ooo, smuj me po kur gjo. Shka, vë të akshuji shka bona. Fa kontrol i ku mbaz dhe të ti. 4 vjet 4 vjet, 6.000 wage. O, pa po ato, ha. Pa po, shka bonat. Ja, ki qëllu me Javi Simon cinderuar. Edhe këta mujna me Lucy CM. Alo, Mita i kurqon. Na, po kjo. Kërkurs, po do me ban relocate. Ha, Griezmann. Tina, as rogën s'kem pare mja pagu. Leje me ble. O, i shala, do zot i vjen. Na, po prit. Pit. Se për këta, po prisim. Se pe kryoj Stevie Frosherin. Ashtë të qaj Mitaj në këthen. Që në këthen Mitaj. Sulmir jem. Stevie Frosherin e kryoj. Dhe me rallis dzeher. O, bo, qëfar fauli miq. Hopper. O, dhe Rashica. Normalisht Rashica. Super lojtari. Dhe Shiqoni. Motre. Op, ah. Shkam të bombe. Ajde, Gjaka. Cet stregulla, shpejt. Ajde, Adarjonaj. Adarjonaj avancon me topin, por ga bo në pasim. Ka strati. Kap topin. Idrizi, Muqi.
Dhe Xavi Simons shenje pasim për te Krasica. Në debutimin e ti Rashica shënon. Dhe ku marrum janë ndrë numër. Hajde Rashi i Cicës. Ua i që me oqashtu Muqi. Edhe ja fusim skip. Ska në qaj papi tu 2-0, bukur. Veç këshyja rogën 100.000. Shansa s'kem me mo. Edhe Deli Ali o që ashtu 94.000. 96.000. Mita e burshë s'na këthej. Hajde skauta. Lesh. Senic. Mitaj. Trapik 2 milion. A me shit mizlina. A që pja fus. Holy, ajde. 300.000 ka kushtu. E bafshim për arë. 6'9", huhu. 2 metra. Bekaj. Ska bekaj. Hajde për provojmë qëta. Kërsi janë. Ja. Që prajnojmë për një vjetë. 8.5 milion për Muslin. Muzli e kon letar e mirë. Hajde me afutësim në ashtë ta fitim. Ha? Aaaa, pia thomës. 3-2. Ha? Ma që, do të me këqyrë që të mod menëri se qëtu lom të koga. Natër e mirë. Thank you.